Produkti më i ri shëndetësor dhe eliksir i bukurisë është prezentuar për publikun shqiptar në një takim në Hotel Palas nga kompania greke Alpha Plan e kompania bashkëpunëtore shqiptare Shëndi Dent nga Olesja Duka. Qumshti biologjik i gomaricës, i cili për nga vlerat ushqyese dhe kozmetike zëvendëson qumshin e gjirit të nënës, është produkti i cili i ka munguar konsumatorit shqiptar. Dimitri Stathis thot se ky produkt në treg do të hyjë në sasi të limituar, fillimisht për klientët e privilegjuar. Kushdo që ka nevojë do ta gjejë mënyrën për ta blerë, sepse është një produkt që ofrohet për personat që kanë probleme. Vjen në sasi të limituar për shkak se është një produkt i rrallë që nuk ka prodhim të gjerë. Klientët kanë disa alternativa për të siguruar sasi të këtij qumshti. Tora, sa të valëm e shtin agora. Ne kemi krijuar një klub, Better Life Club, në të cilin ata që janë të interesuar për produktin të antarsohen dhe të marrin sasinë e dëshiruar. Preferuam këtë lloj mënyre që të jemi të sigurt për të kontrolluar që sasia që do vi, do të merret nga personat që kanë nevojë. Produkti do të gjendet në farmacitë e mira dhe në dyqanet me produkte bio. Në një fazë të dytë do të ofrojmë edhe shërbimin e dërgesës së produktit në shtëpi, për ata që për një arsye apo për një tjetër nuk mund të vinë ta tërheqin vet. Për kompaninë shqiptare Shëndi Dent, futja në treg e qumshtit të gomaricës është një sfidë e re, ku të gjithë klientët do të kenë mundësinë të zbulojnë vlerat ushqimore të këtij qumshti. Shëndi Dent po bashkëpunon për të sjellë qumshtin e gomaricës për të parë në Shqipëri. Çfarë do të thotë kjo për Shëndi Dent? Është vërtet, është një supermarket i re, në nismë e re, që normalisht ka dy me Shëndetin, aty ku ka Shëndetin, duhet edhe Shëndi Dent. Prezantimi i këtij produkti është mbështetur edhe nga Business Albania.